Si miratoi perandoria osmane pavarësinë e Shqipërisë? Pse dokumentet e asaj kohe qëndruan të mbyllura për dekada? Dhe mbi të gjitha kush përfitoi nga ky vendim historik? Në vitin 1912, perandoria osmane po shembej në mpeshën e luftërave ballkanike. Provinca pas province po humbiste, kufit paksoheshin dhe presioni i fuqive të mëdha rritej çdo ditë. Pikërisht në këtë moment kritik, shqiptarët shpallën pavarësinë. Por ajo që pak njerëz dinë është se perandoria osmane, megjithse dobësuar, zgjodhi të mos e shtypte me forcë këtë akt. Në arkivat që u hapën shumë vite më vonë, dalin qartazi, raportet diplomatike, telegramet dhe dokumentet ku zyrtarët osman diskutonin se mbajtja e Shqipërisë me dhunë ishte e pamundur dhe se njohja e pavarësisë ishte mënyra më e mençur për të shmangur shkatërime të tjera, për të ruajtur lidhje ekonomike dhe për të mos e lënë rajonin në duart e shteteve rivale. Pse u fshen këto dokumente? Sepse historia e Ballkanit është shkruar shpesh nga fituesit, nga interesat e kohës dhe jo gjithmonë nga fakte. Disa vende përfituan që Shqipëria të dukej si një rastësi, jo si një projekt politik i menduar. Të tjerë fituan duke e paraqitur pavarësinë si dhuratë, si presion ose si pasojë e fuqive të jashtme. Por dokumentet tregojnë një realitet tjetër. Shqipëria u shpall e pavarur nga shqiptarët, u ruajt nga diplomacia e tyre dhe u pranua nga osmanët sepse koha kishte ardhur, dhe sepse askush nuk mund ta ndalte më. Kjo është historia që më në fund po del në dritë. Historia e një kombi që nuk u krijua nga rastësia por nga momenti i duhur.